përmbledhje e besimit ortodoks. Nga profesor doktor Afanas Delikostopoulos. Pjesa e 7. Mbi të fundmet dhe jetën e ardhshme. Eskatologjia. Vdekja përbën fundin e udhëtimit të njeriut në tokë. Për ata që nuk besojnë, ajo çon në një rrugë pa krye dhe në dëshpërim që është i logjikshëm. Ata që kanë shpresë, kanë kapërcyer vdekjen. Për ata fundi tragjik nuk është përfundimtar dhe i pandryshueshëm. Vdekja për ata ka marrë fund nga shkëlqimi i hyjnis, nga drita e ngjalljes së Krishtit. Me vdekjen e njeriut, trupi i tij që është material prej dheu, i prishëm dhe i vdekshëm, prishet, shpërbëhet dhe dekompozohet në elementet nga të cilët është formuar. Shpirti i tij që është i palënd, shpirtëror, i paprishëm dhe i pavdekshëm, i ndarë prej trupit, gjykohet gjatë gjykimit të parë të pjesëshëm dhe në vazhdim shkon në hav në një gjendje të mesme. Aty shpirti rri deri në çastin e ardhjes së dytë të Zotit dhe të ngjalljes së ardhshme, kur do kryhet ribashkimi i shpirtrave me trupat e ngjallur. Menjëherë do të bëhet edhe gjykimi përfundimtar e i përgjithshëm dhe fundi i botës, e do të pasojë jeta e përjetshme dhe ferri i përjetshëm. Bota ka një fillim dhe shkak, ka edhe fundin, drejt të cilës edhe është drejtuar. Fundi i saj është përsosja me anë të Perëndisë dhe në Perëndin dhe ripërtëritja e botës. Në këtë mënyrë, shpirtrat e të vdekurve hyjnë në juridiksionin e Perëndisë dhe të Kishës së Krishtit, pa mundur të ndryshojnë situatën e tyre. Ndërsa bota në tërësinë e saj ka për të ripërtërir dhe do të përsoset në përputhje me përsosmërin dhe lavdin e njeriut. Kjo e vërtet dogmatike shtjellohet në pjesën e 7 të këtij emisioni, që është edhe pjesa e fundit, e cila njihet me emrin eskatologji. Shpëtimtari flet në Dhjatën e Re shumë herë për fundin e jetës ose të botës, për fundin e të gjithave, duke e theksuar lavdin e njeriut deri në gjendin e tij përfundimtare. Ata që i drejtësoi, këta dhe i lavdëroi, thot apostull Pavël në letrën drejtuar Romakëve. Eskatologjia ju referohet ditëve të fundit, periudhës së fundit të botës, e cila dhe përkon me ardhjen e dytë të Zotit. Bota ka një fillim dhe shkak, ka edhe fundin, drejt të cilës edhe është drejtuar.
Fundi i saj është përsosja me anë të Perëndisë dhe në Perëndin dhe ripërtëritja e botës. Në këtë mënyrë, shpirtrat e të vdekurve hyjnë në juridiksionin e Perëndisë dhe të Kishës së Krishtit, pa mundur të ndryshojnë situatën e tyre. Ndërsa bota në tërësinë e saj ka për të ripërtërir dhe do të përsoset në përputhje me përsosmërinë dhe lavdinë e njerëzit. Kjo e vërtet dogmatike shtjellohet në pjesën e 7 të këtij emisioni, që është edhe pjesa e fundit, e cila njihet me emrin eskatologji. Shpëtimtari flet në Dhjatën e Re shumë herë për fundin e jetës ose të botës, për fundin e të gjithave, duke theksuar lavdinë e njerëzit deri në gjendjen e tij përfundimtare. Ata që i drejtësoi, këta dhe i lavdëroi, thot apostull Pavel në letrën drejtuar Romakëve. Eskatologjia ju referohet ditëve të fundit, periudhës së fundit të botës, e cila dhe përkon me ardhjën e dytë të Zotit. Të vërtetat dogmatike përveç përmbajtjes së tyre teorike kanë veçanërisht edhe rëndësi praktike. Kjo ka vlerë edhe për të vërtetat që i referohen së ardhmes pas vdekjes sonë. Shpresa e krishterë përqendrohet në gjendjen e kënaqshme dhe në lumturinë e pas varrit, përbën gjithmonë fuqi që shtyn në lëvizje për të mirat e palëndshme, të cilat syri nuk i pa dhe veshi nuk i dëgjoi, dhe të cilat Perëndia i bëri gati për ata që e duan atë, sipas Shën Pavlit në letrën e parë drejtuar Korinthianëve. Vdekja. Jeta është e mira më e madhe, dhurata sublime e krijuesit për ne. Vdekja, si një faktor që shkatron këtë dhurat hyjnore, është e keqja më e madhe. E kufizon qenien nga ana ekzistenciale dhe sundon qenien njerëzore. Pajtimi me vdekjen është provë e urtësisë së madhe për shkak të pashmangshmërisë së saj. Vdekja, sa do e ashpër dhe mizore të jetë, do të vijë pa e ditur njeriu se kur do të ndodhë kjo gjë. Apostull Pavli e thekson, është urdhëruar që të gjithë njerëzit do të vdesin. Kështu të gjithë ne do të ikim nga jeta e tanishme, për të gjendur në jetën tjetër, do të shkojmë nga jeta e përkohshme, në atë të ardhshme dhe të përjetshme. Vdekja është pasojë e mëkatit fillestar dhe përbën një fenomen të përgjithshëm. Sipas shkrimit të shenjtë, vetëm dy vet janë përjashtuar nga ligji i përgjithshëm i vdekjes: Enoku dhe Ilia, të cilët u rrëmbyen në qejt. Me anë të besimit, Enoku u zhvendos që të mos shikoj vdekje dhe nuk gjendej, sepse Perëndia e zhvendosi. Dhe ndodhi që Zoti e mori lart Ilia në tërmet në qejt. Vdekja nuk do të thotë zhdukje e njeriut, por mjet i ndryshimit të gjendjes së tij, nga jo shpirtërore materiale e përzier, në një që është vetëm shpirtërore, gjë që përbën dhe qëllimin e vërtet përfundimtar të njeriut mbi tokë. Me vdekjen përfundon zhvillimi moral i njeriut, përjashtohet çdo zhvillim dhe nis shpërblimi për çdo gjë që ka kryer gjatë jetës së tij. Thank you.
Kisha Ortodokse me shërbesën e saj të varrimit jep përgjigje me himne, leximi ungjillore dhe urata për ngjarjen tragjike të vdekjes. Kjo shërbesë është një nga pjesët më të bukura dhe më prekse të shërbesave të shenjta. Në këtë shërbesë, kisha shpreh në mënyrë panegjirike se njeriu nuk humbet me vdekjen, por vazhdon të jetojë duke pritur ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të amëshuar. Nëse njeriu do të lexoj me kujdes këtë shërbesë, do të konstatoj se kisha jon ngushëllon besimtarin dhe me himne të pakrahasueshme për nga bukuria, thekson kotësinë e jetës së tanishme dhe e ruan njeriu nga vdekja shpirtërore e përjetshme. Si provë, po sjellim lutjen e parë nga shërbesa e varrimit. O Perëndi, shpirtrave dhe i çdo trupi, që shkele vdekjen, dërmove djallin dhe i dhurove botës jetë. Ti, o Zot, prehe dhe shpirtin e shërbëtorit tënd të fjetur, Filan, në vend të ndriçëm, në vend të blertë, në vend freskie, nga ka ikur dhimbja, hidhërimi dhe pshërëtima. Çdo mëkat të bërë prej ti, me fjalë, me punë, a me mendje, fale si Perëndi i mirë dhe njëri dashës, se s'ka njëri që të rojnë e të mos bjerë në mëkat, se vetëm ti e pa mëkat. Drejtësia jote është drejtësi në jetë, dhe fjala jote është e vërtetë. Se ti e ngjallja, jeta dhe prehja e shërbëtorit tënd të fjetur, Filan, o Krisht, Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdin bashkë me atin tënd pa fillim dhe shpirtin tënd të tërëshenjt, të mirë dhe jetë bërës, tani e për herë e në jetë jetëve. Ishte kjo lutje shkëputur nga shërbesa e varrimit, për të treguar se kisha ngushëllon besimtarin dhe me himne të pakrahasueshme për nga bukuria, thekson kotësinë e jetës së tanishme, duke e ruajtur njeriu nga vdekja shpirtërore e përjetshme. Kisha jon i referohet gjithmonë Zotit si atij që ka pushtet mbi të gjallët dhe mbi të vdekurit. Kjo pranon ekzistencën e shumë formave të ndryshme të hidhërimit që shoqërojnë ndarjen nga një person i dashur i yni. Shërbesa e varrimit inkurajon shprehjen e hidhërimit që na zotron në kësi rastesh. Shërbesa për të fjeturit, midis të tjerave, u jep rast besimtarve duke përdorur ngjarjen e vdekjes të krijojnë një kuptim më të thellë, më thelbësor dhe të drejtë të kuptimit e të perspektivës së jetës. Në të njëjtën kohë, u paraqet atyre që ndodhen ende në këtë jetë, për masat e mistershme të vdekjes, tragjicitetin e së cilës zvoglohet nga ndryshimi i saj me besimin, këtë shoqërues të jashtëzakonshëm të kalimit nga vdekja në jetën e përjetshme. Të dashur dëgjues, në emisionin e ardhshëm do të flasim për gjykimin e pjesëshëm dhe gjendjen e mesme të shpirtrave. Dashur dëgjues të radios Ngjallja, dëgjuat emisionin Përmbledhje e besimit ortodoks, duke ju referuar librit me të njëjtin titull me autor profesor doktor Athanas Delikostopoulos.